بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. درس تكلمة كركي مفول درس كومنت تبو شبيقيمة لبر التوحيد كمي ثانسة أوتوري كاسيل آيات سلاتيان تري آيات سلاتيان سورة الأنعام والله سبحانه وتعالى يسيل أتوذت حقوقة أبو ذات دريتة تبليقيمة الله سبحانه وتعالى يكبون نيازبه. Në fund, do të pasi që autori sjell këto ajete si argument, sjell një fjalë të Ibn Mesudit, radiallahu anhu, i cili thot, men arada en yanzura ila wasiyyati Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam, allati alaiha khatimuhu, falyaqra hadhihi al-ayat. Ai i cili don me ditë se çfarë amaneti ka lënë pejgamberi sa sa umetit vet. On amanet të cilin thot, e ka vendos vullin e tina, atër leti letëzën këto ajete. Në këto spari, do, Ibn Mesudi e ka bon form pytjes, kush don me dit, pasta e ka uzu njërës. Në qëllimi ka qenë që mi nkuraju, mi nëzit njërës, mu mundu me kuptu se qka kalon amanet pejgamberi, sa sa mu metet vet, para se me vdek. Të në zaka nështë amanetet lan, lehen para se dëvdes. Ajo është fjallë a fundit e dikujna, atër cilën amanet në kalon pejgamberi, sa sa mu neve, ka thonë leti lezon këto ajete. Leti lezon këto ajete. Pasaj, Ibn Mesudi, dhe thotë, kush është Ibn Mesudi? Oshtë Abdullah Ibn Mesudi, dhe thotë, Ibn Ghafil Ibn Habib, El Hudhali, ose disa kanë mendime që ka pas emnin Abdurrahman, Abdurrahman Ibn Mesudi. Kë ka qenë pej sahabive të parë, pej shokëve të parë, pej nga mirë sasam që kanë hinë islam. Pra pej atyre që Allah subhanahu wa taala i thonë, es-sabiqun el-awwalun. Ata që kanë parapri, po ju kanë pri gjithë sahabeve në islam. Edhe ka qenë për pjesëtarve që ka marrë pjesë luftën e Bedrit, të mbetejën e Bedrit, mbetejën e Uhudit, në gjitha betejat me pejgamberin sasam. Gjithashtu ka qenë për djetarët të naj të sahabeve, shokëve pejgamberit. Pas vdekjes pejgamberit sasam, Omer radiallahu anhu ka bërë emir udhëhes në Kufe, do në qytetin i cili është sot në Irak. Edhe Ibn Mesudi ka vdekur në vitin 32 të Hijrëtit. Këtë e thera, apo këtë thënje të Ibn Mesudit e transmeton Tirmidhiu, surenin e tina dhe thosë që është Hasan, dhe dhe që është autentik. Tjela shto e transmeton edhe Hakimi dhe Taberani. Shkaku pse Ibn Mesudit e ka thonë, këtë i ka thonë këtu fjalë, është një ngjarje cilën e transmeton Bukhariun Sahihun e tina. Do anë e transmeton për Ibn Abbasit, radiallahu anhuma, i cili thotë, Lëmë ashtet dhe bin nëbiji, sallallahu aleyhi wasallam, më vëgjuhu, kal, thët kër ju vështërsu gjendja për jam e sasëm. Por, e dhe nëshin momentet e vdekjes, ose, të në ditë e fundit vdekjes, për jam e sasëm, ka qenë shumë i smut. E ju ka këthua i helmi, me cilin e ka helmu sa jo jahudike, do në që e ka helmu ushqimin e tina. Edhe në fund tjetës ju ka këthu, do në Allah subhanahu taala ka rujt, që mos me vdek, prej ati helmi deri në fund tjetës. O, kur ka orë ka deri Allah subhanahu taala vdekja, Allah ka kthyer atë efektin e helmit të pejgamberit. Edhe ka vdekur shoku i saj. Shoku e atij helmi. Thotë kur ju vështirësu shumë gjendja pejgamberit sa sa. Ju ka shtu shumë smunja, don edhe ato vështirësit, edhe dhimbjet e vdekjes, thot ka thon pejgamberi sa sa, "E tu ni bi kitabin, ektubu lakum kitaben la takhtalifu ba'du." Thotë mos jeni libër që të shkruj, që të shkruj juve, që ola një amanet, o një porosi, që jo mësë më përsho pas kësojnë a kur, o ndërë ndidin e gjithme. Atër Omeri, kërë ka ndëgju këtë qalë, pejgamberi sasom ka thonë, inë në bie, ghalë bëhu vëgjën, dhe pejgamberi sasom, do dhe të e vështërsit, dhimët e smundjes, dominun bita dhe nuk pëdin që apo folë. Wa indana kitabullahi hasbuna, fa na kem librin e Allahut, Kur'anin na mjafton kjo. Do nuk ka nevojë që pejgamberi sa thonë na shkruaj libër tjetër. Ikhtalafu wa kathara al-lagat. Fat e tregon Ibn Mesudi thot fillun sahabet, do thot mu kundërshtuan janë me tjetrin edhe u ngritën zanat. Ata pejgamberi sa thonë ka thonë kumu anni, të dilni jashtë, mos rrini te on. Wala yanbaghi an tanazu. Fat nuk i takon që ju mu përsha duke qenë tek on, do duke qenë anë pejgamberi sa thonë sahabet. Me kontë përshamët me pas kundështime me styre. Atër Ibn Abasi ka dal prej ati vende dhe ka thonë,
inna rrazijete, kulla rrazijem, ma hale bejne Rasulillahi wa bejne kitabihi. Sa të sprova ma madhe, o fatkeqësia ma madhe është, kur diçka bëhet shkak, edhe e pengon që pejgamberi sa sa më shku, atë që ka po dëshirone. Kur ka dëgju këto pejgamberi sa sa më ka po që disa sahabeve ju ka ardhë keqë, pse nuk e shkujti pejgamberi sa më salu, ka lanë një shkrim. Donë të krejtë qëllimi kësajna ka qenë, kush mu bëhë halife mas pejgamberi sa sa. Këto ka dosh me shku pejgamberi sa sa. Me caktu kush me qenë zavend si tina pas dhe kjesina. Mirë po urëcija Allah subhanët ala ka dosh, donë Allah ka dosh me urëcijnë e tina që këto mus me bëhë të qartë gjatë jetës pejgamberit. Pse Allah subhanët ala për urëcijnë tina ka dosh, edhe to do të me di gjithë kush, që umeti tina mu përqa pas dhe kjesë pejgamberit. Donë umeti islam mu përqa pas dhe kjesë pejgamberit. E këtu në tu ka urëcijnë shumë të. Donë për urëcijnë është mu dalu i miri për të keqit, e vërtet dhe për për vërtetës e kështu më rrasë. Për Allah ka qenë shumë e lehtë që mos më porçau me ditina. Për Allah ka qenë shumë e lehtë që pejgamberi sa sa më shkruaj këtë shkrim edhe më dit kush ka më qenë zaman pas tina. Mirpo Allah subhanahu taala nuk e ka leju këto pejgamberit. Sallallahu alaihi wasallam. Atar ibn Mesudi kur i ka dëgju këto fjalë te Ibn Abbasit e ka thonë këtë fjalë. Ka thonë kush don me dit çfarë porosie na ka lënë pejgamberi sa sa. Çfarë amaneti? Atë letë lizon këto ajete, tonë që kemi thënë deri sinë kaluam edhe e din çfarë amaneti na ka lënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Don qëllimi ibn Mesudit ka qenë që edhe qërën se arrojnë disa pedjetarve ose e shpjegojnë këtë thënje të ibn Mesudit është që a i cili donë me po me dit donë sikur të kesh lanë diçka të shkru me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe të kesh fut në zarf pasaj të kesh vullos ato donë letrat për para që shkru në vullos masi që umshel zarfi e kanë qenë një dyll edhe pasaj e kanë vendos vullin atë. Nëse është prish, do të thotë lera u prisha i dylli. Edhe është ditë që letra, do të thonë është prek pi dikujt. Nëse ka mbetë pa prekun, atëherë këto ka dosh me thoni besude. Ai që don me ditë se çfarë porosie na kalon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Don amanet i cili nuk kundru, do nuk është ndryshu, mirë po e kalon para se me vdek. Edhe amanet për cilin ka porositë gjatë gjithë jetës tina, edhe sikur te ke shkruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë amanet. Do nuk do të më kuptu për këtë në fjallë të minë sudë që pejgamberi sa më pas kalon amanet diqka, o të shkrume. Se pejgamberi sa më që është kuptu, e shkrume dhe malar nuk kalon asë gjithë shkrume përvesh librit Allahot, subhanu wa ta'ala. Do në argument për këtë është edhe një tjetër hadith, ose e thër, i cilë transmitohet për Ebu Gjuhajfës, se e ka pyta Aliun, radiallahu anhu, dhe i ka thonë, hel ahide i lejkum, en nebiju salasan, bishejin, fe kale la. Ka dhane e kalon diçka të shkru me pejgamberi sa sa, por në Kur'anit, diçka me që të ka vequ ty ali, dhe më që shtojnë të shijat, ose Rafi dhe thonë që një pjesë të Kur'anit, dhe në helesonet e më shefin, e a i ka zbrit Fatimes, radiallahu anha, ose familjes pejgamberit. Kjo e ka pyt Alion, thot, a kalon diçka, a ju kalon diçka të shkru me pejgamberi sa sa, që ju ka vequ për pjesës të të umetit, Alion, radiallahu anha, ka thonë, la, walledhi, falak al-habbe, jo, pasha atë i cili do më betu në Allah, i cili do thot e mundëson më mbi ajo kokra cili është të vendosën në nëndhe. Më bërë e nësme, dhe i cili ka kryu gjitha kryesat. Thonë, u betu në Allah, që pejgamberi sa nuk i kalon asgjë Aliut, nuk i ka vequ asgjë përveç, do më thonë me diçka përveç sahabeve. Thonë, gjithë gjë që kalon pejgamberi sa thonë më kone qartë, ajo është Kur'ani, libri Allah, subhanët e në. Mirë po thot, illa fehmen, yu'tihi Allahu ta'ala rajulen fil Kur'an, wa ma fi hadhihi sahife. Mirë po thot, Allah subhanahu wa ta'ala kujt don, ja jep të kuptumit e këti Kur'anit. Ta jep një të kuptum, ta në thonë e veçan për tjerëve. Ta në banë ma të dishëm prast kuptimeve të Kur'anit, e dhe thot, në kalon një letër, një shkres. Aja ta e ka pytu, ma fi hadhihi sahife, qka konë atë farë letërë, që e kja të, Aliu ka thonë, el aklu wa fakakul esiri wa alla yuktalu muslimun wa alla yuktalu muslimun bi kafir. Thot i ka aty pejgamberi sa sami ka sharu dispozita rreth dijes. Don qëllimi i dijes nuk është dituria mirë, po është ajo pagesa apo shpagimi që i bëhet kur dikush e vron dikon qëllimisht ose do thot jo qëllimisht. Wa fakakul esir edhe don dispozita rreth lirimit të robërve. Wa alla yuqtala muslimun bi kafir.
edhe ka shkru aty që nuk lejohet më vranë muslimani për qafirin. Do nuk lejohet më vranë musliman për hirtni jo muslimani, ose për hirtni një besimtarit. Ka që thët në kalon për nga mesë, asgjë, ma shumë. Do nuk ka në i pjesë të Kur'anit, në cilën për nga mesë me ka vequ Aliun apo Fatimin apo zdiqka të tjetër. Do në Allah subhanahu teala, urtësia Allah subhanahu teala nuk e lejon që një pjesë e Kur'anit, do në pjesë e Kur'anit me ka në fshehun për umetit tina apo për pjesës tjetër të njerëzimit. Pra qëllimi kësë ty në fjallëve, timin e sudit ka qenë kë. Don sikur të kish lënë diçka për jamë sa son me shkrim atëri kish lënë këto. Këto ajete. Don pse se Ibn Saudi ka dashur të tregu se këto ajete në cilët cekën, don surën An'am i përfshin gjithë fenë Allah subhanahu teala. Don edhe obligimi i parë apo amaneti i parë që cekët atë, don me cilën do thot Allah subhanahu teala urdhon robët e tij në është me adhuru Allah subhanahu teala dhe mos mi bësh shirkatina në adhurim. Mos mi shoshu askën në adhurim. Por me adhuru Allahun subhanahu teala dhe mos mi shoqëru askën në adhurim. Don kjo është tregon se fillimi i davetit, thirrjes pejgamberit sa son ka qenë thirrja në tauhid. Mirë po edhe fundi i kësaj thirrje ka qenë thirrja në tauhid, çu nuk kuptohet për fjalët e Ibn Mesudit. Don thon sikur të kish lënë diçka amanet pejgamberit sa son para se me vdek, atë kjo ka qenë. Don në epokën në cilën e ka lënë pra pejgamberi sa son amanet, çka është thirrja në tauhid edhe ndalimi pej shirkut. Pra që me njësu Allah subhanahu teala me adhurim, edhe mos mi shoqëru askënd në adhurimet tona. Do të mi drejtu adhurimet tona vetëm Allahut subhanahu teala. Pra pejgamberi sa sam nuk ka mundësi me lën amanet diçka tjetër përveç Kur'anit Allahut subhanahu wa taala. Edhe pejgamberi sa sam ka thonë hadith inni taraktum fikum ma in tamassaktum lan tadhillu ba'di. Unë ju kum lën juve një gjë sikur ju të kopni pasojna, atëherë kur nuk devijani pas me. Cëla është ajo, thot, kitab Allahi wa sunneti. Librin Allahut dhe sunetin tim. Pra pejgamberi sa sam nuk i ka ndohë kur këto dyja. Pra ajo që na kalon pejgamberi sa sam është Kurani dhe suneti, dhe këto dyja nuk ndohen kur. Pasë Kurani nuk mundet më kuptu veç se përmes sunetit. Kurani nuk mundet më kuptu ndryshe veç se përmes sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pasaj Ibn Mesudi këto ka thonë që kush don me dit ose me shikua amanetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atë le të shikojte vosien ose amanetin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, le të lexoj këto ajete. Ktu e ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me emrin Muhammed. Kurse Allah subhanahu wa taala kemi sallur marrë këtë çështje në surën Nur, ka thonë la taj'alu du'a ar-rasulika du'a'i bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'dikum ba'da. Mos e bëni thirrjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ashtu siç thirrni njëri tjetrin. Mirë po këto Ibn Mesudi po thot amanetin e Muhamedit sa sam, pra për thirë me emën. Allah subhanahu wa taala ka ndalu që me thirë pejgamberin sa sam me emën, mirë po me thirë me emra që tregojnë respekt ndaj pejgamberit sa sam. Ashtu që ka shujt Allah subhanahu wa taala ose nebi ose domun pejgamber ose i dërguar Allah te kështu më. Don qëllimi i ajetit është Ibn Mesudi nuk e ka kundërshtuar këtë ajet. Don qëllimi i ajetit është me thirë direkt pejgamberin sa sam. Don mi thonë, o Muhammed, kjo kanë ndaluar me për shok të pejgamberit. Pra ata që kanë shëshu pejgamberin sa sam gjatë jetës sina. Mirë po çka me thirr pejgamberin sa me emrat ose me cilësitë të cilat tregojnë madhërim edhe respekt ndaj pejgamberit. Po mi thonë, o i dërguar i Allahut ose o ja nebi Allah i pejgamber, o pejgamber Allahut e kështu me radhë. Për sa i përket tregimit kur tregosh për pejgamberin sa sam atë është ndaluar me përmend vetëm me emrin. Për shembull thonë, unë jam pasues i Muhamedit sa sam. Ose kur shuan salavate, thon çfarë themi Allahumma salli ala Muhammad wa Allah sh salavate për Muhammed. Pra ajo çështja që ka të bëjë me tregimin kur tregosh për pejgamberin sa është më e gjon se sa thirrja pejgamberit sa që ka qenë ndalume në kohën gjatë jetës së pejgamberit sa. Mirpo prapse prap më mirë është në rastet caktuar me thon ka thonë i dërguari Allah subhanallahu. Jo më thon ka thonë Muhammed sa. Prap kjo është ma, të anë të rekon respekt ma shumë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pas kësojna autore e sjell një hadith tjetër pi Muadh ibn Jabalit, të anë hadithi që transmetohen Bukhari dhe Muslim, ku Muadh ibn Jabali radiallahu anhu thot kum të radifën nëbiji sallallahu alaihi wasallam ala himar. Thët kam qenë e kom shëshlu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kam qenë ofertina mbin një gomar. Kanë qenë dy të hypun gomar.
Fekale li ja Muaz, e thot më ka thon pejgamberi sa som, o Muaz, e të dri ma hakullahi ala l'ibad wa ma hakull ibadi ala Allah, a din cila është haku i Allahot për robë të tina, edhe cili është haku i robër tina të Allahu subhanu wa ta'ala. Kjo ka thon, kultu Allahu wa rasuluhu alam, Allahu dhe pejgamberi tina din mas mire. Kala hakullahi ala l'ibad en ja'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haku, obligimi Allah subhanu wa ta'ala mbi robë të tina është që me adhuru Allah subhanu wa ta'ala edhe mos mi bësh shirk, mos mi shëshu askën në adhurim. Wa haku l'ibadi ala Allah en la yu'adhibe men la yushriku bihi shay'a. Kose haku i robërve ndaj Allah subhanu wa ta'ala është që nëse ata nuk i shëshuën Allah subhanu wa ta'ala në adhurim askën dhe asgjë, atër Allah subhanu wa ta'ala mos mi ndëshku ata. Allah subhanu wa ta'ala nuk i dënon ata. Kultu e fela u beshirun nas, atër mua dhe thot i këmë thonë pejgamberi sa sam, ati përgëzoj njërës, ati u marë myshdë për këtë fjalë që përë thuti, kale la të beshir hum fejet të kilu. Mos i përgëzoj ata, mos i au kalëzo këtë hadith, se sa ta pasaj mështetën këtë hadith. Kina me sharu që është qëllimi me këtë fjalë pejgamberi sa sam. Po kjo hadith është hadith shumë madhështor, edhe të regon atë vlerën e madhët madhët radialën. Ato të mirat e muadhet janë shumë ta. Një për ty në është kjo, tonë që pejgamberi sa sa me ka vequ me një dijen të një tjerve, dhe i tjerve, tonë shokët tina. Muadhet kush është? Tonë është Muadhet ben Gjebeli, el Khazreji, el Ensari, të dhëtë për atyre që e ka ndihmu pejgamberi sa sa, pasi që ka bëjë gjre. Tonë, kunja e bu Muadhet është, kunja e Muadhet është e bu Abdurrahman. Gjithashtu do thotë këtë ka qenë për shokët pejgamberit sa sa më dishëm. Don ka qenë shreshun djetart njëre pej akumuluzve dijes cilën e kalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo ka prezentu do thot luftat në gjitha betejat me pejgamberin sa sa pi Bedrit e tjera që kanë orë pasaj. Don djetarë thonë që e gjithë dija rrët dispozitave të Allah të Kur'anit, të sunetit pejgamberit sa sa ka përfundu të Muadhi. Don ka qenë sahabiu më i dishëm rreth halalit edhe haramit, rreth dispozitave të halalit edhe të haramit. Pejgamberi sa sam pasi që ka çliru Mekën, e ka bën muadhin do të udhëheqë Mekës. Gjithashtu para se me vdek pejgamberi sa sam, do të thon vitin e 90 Hijri, e ka dërgu si gjykatës edhe si mësues në Yemen. Pas vdekjes pejgamberi sa sam muadhi u kthyn në Medinë. Atëherë Umeri radhiyallahu anhu ka dërgu si do thot gjykatës edhe si mësues gjithashtu në Sham, do në vendet e Siris edhe vendet tjera rrës Siris. Edhe aty ka vdek, do thot Muadhin nga kolera që u shujt është njërë, do në kolera e Muaz që është përhap në të vit, edhe ka vdek, do thot për shak, ose do në që e ka kap kjo smundje, do në kolera në vitin 18, do në ka vdek në vitin 18 të Hijret. Pastaj Muadhi këtu po thot, kam qenë së bashku me pejgamberin sa sam në Big Omar. Kjo tregon atë modestin që ka pas pejgamberi sa sam. Por edhe pse ka qenë krijesa më e mirë te Allah subhanahu teala, prap do të nuk e ka pengu kjo që ai do thot me vozit apo me hyp mbi Omar. Gjithashtu tregon për modestin tjetër tregon që edhe ka ofruar një pjesë shokëve tina dhe ka hyp së bashku me ton Omar. Edhe pse do thot ata që kanë qenë që janë mbretër ose që janë udhëheqësa, nuk dojnë që tjerë do thot mi shuqru ata me kon afër tyre, për shkak me një masi që të regojnë. Mirë po pejgamberi sa sam ka qenë gjithmonë modest. Pastaj pejgamberi sa sam i ka thonë Muadhit, ja Muadh, e të dri ma hakullahi ala l'ibad, wa ma hakull ibadi ala Allah, ja ka bo në formë pytjes, pa ne ka thirë o Muadh, edhe ja ka shtru pytjen. Ton kjo në jetë njeve një metodë se si do thot do të mi mësu tjerë, nëse do thot jemi duke jam mësu fejnë Allah subhanahu teala. E kjo është do thot që spari, po pejgamberi sa sam për mja sharu edhe mja mësu Muadhit këtë mesele kaq madhështore, do në këtë që është kaq madhështore, e ka bërë këto në fund pyetjes edhe përgjigjes. Do nëse njeriu është duke qëndru edhe tia do thot ja bën një pyetje, atëherë do thot edhe ai nuk e din përgjigjen, kjo të regon, do thot ndikon, e ka efekt edhe më të fuqishëm që ai do thot me konë më i vëmendshëm, edhe mi kushtu marën si e soj që ka për i thuti. Donë, kjo ka qenë për metodave që shpesh e ka përdor pejgamberi sa sam, kur i ka mësu shokët e tina, kur i ka mësu sahabët. Në këtë rast, do thot ka vëfru edhe me Muadhin. Donë, i ka thonë, a e din
cila është e drejta Allah subhanahu wa taala mbi robët e tij, edhe cila është e drejta robën mbi Allah subhanahu wa taala, atëherë muadhi do thot është përgatit që me dëgju përgjigjen për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra pejgamberi ka dosht i ka tregu për këtë çështje kaq madhështore. Po në cila është ai hako, ai obligimi që Allah subhanahu wa taala ka bërë për neve? Po çfarë raporti me pas ndaj tina? Edhe cila do thot është e drejta jo ndaj Allah subhanahu wa taala. E drejta Allah ndaj neve, do është meselë shumë e madhe. Atër muadhi ka thonë kultu Allahu wa rasuluhu alam, Allah dhe i dërguari i tij e din më së miri. Don kjo tregon se atë edukatën që do të më pas nxjasin ndaj mësuesit tina. Nëse nuk e dini meselë, edhe në gjitha çështjet tjera, do edukatën që do të më pas muslimani. Nëse nuk e dini punën, nuk e dini çështjen, nuk e dini meselë, atër do të më thonë Allahu edhe i dërguari i tij e din më së miri. Do thonë nuk i lejohet muslimanit që me hyjnë meselë, me hyjnë çështjet fes pa dije. Edhe me fol për to pa pas dije. Mirë po, nëse nuk e din, do thot dijen, do thot e lën te Allahu subhanahu wa taala, ai e din më së miri. Gjithashtu kjo ndihmon muslimanin që do thot edhe me fitu dije, me pas sukses gjatë kërkimit dijes. Se nëse njeriu nuk do thot nuk është mendje madh. Edhe për një meselë që nuk e din, nuk i vjen keq me thon nuk e di. Atër kjo ndihmon ato që më mësua edhe më shumë rreth fesë Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, nëse është mendje madh, edhe do thot i vjen mërzi me thonë nuk di, atër nuk e lejon kjo që ai me pyet tjetrin që është më i dishëm saj. Prandaj muslimani duhet të marr kesh nëse nuk e dini çështjen me thonë nuk e di. Po transmetohet me Imam Malikut, Allahu mëshiroft, se ka ardhur një njerëz pe një vend të lartë. Edhe ja ka bërë 40 pyetje. E ka vetë për 40 mesela çështje të fesë. Imam Maliku për gjitha ka thonë nuk di përveç përveç 4 pyetjeve ju ka përgjigjë. Gjithë atyra ka thonë nuk e di, nuk e di, nuk e di. Dhe 36 tjera nuk ka thonë nuk e di. Dhe kush ka qenë Imam Maliku për imamëve, dhe në vëdhesave të kësoj fes. Atëherë, këj personi ka thonë, këmë varë për një venit lartë, ju mundu shumë, me të pytë për këto meselë, po thonë nuk di, Imam Maliku ka thonë, hëpje prapë kafshës tënë, asoj devës a kallë dhe ma qak e ardë, kësau në vendin tënë edhe thuje që Imam Aliku nuk ka ditë mu përgjigjë këto pytje. Po kjo ka qenë ajo edukate që nga pas djetartë, të mëllon, a i cili nuk din, nuk do të me ardhë kesh me thonë nuk di, nuk i lejot me him, me folë për fejnë Allah subhanahu wa ta'ala pa ditë. Këtë do thotë e gjemë në shumë ajetë të tjera, ku Allah subhanahu wa ta'ala thotë, wala të këfu ma lejse në kebihi ilmë, mos ju afra asaj, mos folë për diçka që nuk i dije. Mos fol për diçka që nuk e dije. Pastaj Allah subhanahu wa taala i përmend ato ndalesat haramet që i ka bë, thot kul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Thuaj Allahu Zoti im i ka ndalu ato gjërat e ulta, amalitetet, gjunahet që bëhen haptas ose fshehtës. Pastaj fillon mirëndit, wal ithma wal baghya bi ghairi al-haq, e ai më bë pa drejtësi tjetrit. Pa e merituaj, bi gajri hak, do me i bo pa drejtësi, mi bo zullum tjetërit, do dhët pa e merituaj, mi bo vetëm se ki mundësi i bo pa drejtësi. Wa antu shriku billahi ma lëmju në zilbihi sultana, edhe mi bo shirkë Allah subhanët ala në adhurim, pa argument. Tonë Allah s'ka zvit argument që lejohet mi bo shirkë ati në adhurim. Pasaj në fund krejt, do djetarët e të thonjë që këto ndalesa që më përmën këtë ajet, fillojnë pima të voglis dërit e ma e madhja. Ajo që është ma ullët, dherit ajo që është ma e nalta. E në kënë fund, Allah subhanët ala, mas shirkut, po dhe të va endë kulu ala Allahi ma ala ta'alamun. Edhe me fol për Allah në atë që nuk dini. Pra me fol për Allah, me fol për pejgamberin sa, me fol për fejnë Allah subhanët ala, pa dhije. Të në kjo është për gjinahët maja, kjo është për ndalesat maja, cilat ka ardhë pas shirkut. Të në shirkut është një shkallë ma ullët se sa kjo. Gjithashtu Allah subhanët ala thot, فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا لِيُضِلَّ النَّاسَ بِغَيْرِ عِلْمٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Thot, a ka njëri më zullumqar, a ka njëri që i bën padrejsi më shumë vetes tina se sa ai i cili shpif për Allahun subhanahu teala në rran i gënjeshtër. Pra nëse ti fol pa dije për Allahun ose për fenë tina, atë padje atë që do thot hin këtë ajet, do ke shpif diçka për Allahun subhanahu teala, se nuk e pos dije për atë çështjen që po fol, do nuk është çështje e lehtë kjo. Me fol për fenë Allah subhanahu wa taala pa dije.
Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, thot vërtet Allah nuk i udhëzon njerëz që janë zullumçar. Ajetet e hadithe që flasin për këtë janë shumëta. Do të thonë ai cili don me shpëtu veten e tina. Po mi shpëtu edhe tjert. Sepse ai cili jep fatfa, jep përgjigje dhe rrëfes pa dije, përveç që e shkatron veten e tina, e shkatron edhe tjert. Sa ai cili të ka vetë ty do të merr atë përgjigje dhe punon me tonë. Nëse e ka dhënë atë fatfa pa dije atër, e ka shkatru veten tonë dhe ka shkatru ata. Qysh po thot Allah subhanahu teala li yudhil an-nas bi ghayri ilm. Mi deviju njerëz pa dije. Ton mi devim i hum njerëz pi rrugës Allah subhanahu teala pa pas dije rreth asoj çështje. Pra muadhi than Allahu wa rasuluhu alam. Allah dhe i dërguari i tij e dinë më mirë. Don kjo thënie sahabët e kanë thënë gjatë jetës pejgamberit sasa. Don se Allah dhe i dërguari i tij e dinë më mirë. Mirë, po pas vdekjes pejgamberit sasa nuk thuhet kjo. Don pas vdekjes pejgamberit sasa thuhet vetëm nëse nuk e din thu, Allahu alam. Allahu e din mas mirti. Se pejgamberi sa sam ka vdek, do në është shkput për kësa jetë dhe ka shku në shështërin më të lartë, do në shështërin e Allah subhanët ala dhe me laqeve. Pra ndaj, aji si nuk din, Allah subhanët ala ka të regu se në gjithë dijen që ja ka dhonë pejgamberi sa sam ka qenë mirësi për Allah subhanët ala. Edhe ka të regu që i ka dhonë dijet ma dhe pejgamberi sa. Allah thot, wa allem e kama lem të kun të alem. Allah të kam su ty, atë që nuk e ke ditë. Allah ta ka mësu ty, o pejgamber, atë që nuk e ditë. Wa kane fadlullahi alejke adhim, adhe mirësia, kjo mirësi që të ka dhonë Allah subhanahu teala ka qenë shumë e madhe. Tonë Allah subhanahu teala ka dhonë dijet madhe pejgamberi sa sa. Mirë po pas dhe i kështina, pasi që pejgamberi sa me ka qunë vend misionet tina, ka kryat detyren që ka dhonë Allah subhanahu teala, atër ne themi, po fatë, për jam sa nuk kam si më më përgjith këto, thejme për një sheshe që nuk e dina, Allahu alem, Allah e din më smit. Do në pas kësajna, do në pasi që u përgadit muadhe për pytje, do në ka qeni dhe mëndshëm, pejgamberi sa sëmë ja ka dhonë përgjithën. Do në kjo është ajo metoda që ka përdor pejgamberi sa sëmë e sahabët e tina, pytje dhe përgjithë. Do në kjo ndikon më shumë se sa ti, do thot mja të regu fillim është diku një meseli adhaj, pa qenë i gatshëm edhe i vëmendshëm ta marrë atë meselë. Mirë, po nëse ja bën fort mytjes, atëherë ajo pret përgjigjen. Edhe pejgamberi sa sam ka thonë, "Hakullahi alil ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a." Haku e drejta Allah subhanahu taala mbi robët e tina është që më adhuru Allah subhanahu taala vetmin, edhe mos më bësh shirk atina, mos më shëshu askën adhurim. Ton muslimani kur e ngon këto do të më kushturën si të madhe kësaj çështje. Ton çat ka bë obligim ty Allah subhanahu taala. Çfarë raporti do të më pastë ndaj Allahut? Pejgamberi sa sa ka thonë hak, don kjo është edhe ajo pjesa e hadithit, don për cilën e ka sjell autori këtë hadith. Don autori shkrim shumë sharum arat e ka sjell kitabut tauhid, librin e tauhidit. Pastaj nën këtë titull ka filluar me sjell argumente vi Kur'anit dhe pi hadithet ve pejgamberi sa sa me tregu se çka është kuptimi i tauhidit. Çka është tauhidi me cilën na ka obliguar Allah subhanahu. Po kjo është haku në cilën do thotë ka thirr pejgamberi sa sa, bile kanë thirr gjithë pejgamberi Allah subhanahu teala. Misioni me cilin i ka ngarkuar Allah subhanahu teala, detyra e vetme ka qenë me ofsharu njerëzve që vetëm Allah do të adhurohet, askush tjetër përveç tina. Mos i shoqëro Allah subhanahu teala askën dhe asgjë në adhurimin ton. Bil Allah subhanahu teala ka tregu që për këtë i ka krijuar gjitha krijesat, gjentë edhe njerëzit. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Si kam krijuar gjentë edhe njerëz për asgjë tjetër, vetëm që të më adhurojnë mua. Domthon me njësu Allah subhanahu teala me adhurim. Ky është ai haku, obligimi i Allah subhanahu teala ndaj nesh. Që ne duhet me shumë vend, ton është haku më parsor, ton është më i fortë, më i konfirmuar se gjitha ato haqe të tjera. Pra njeriu ka shumë drejta, domthon haqe që duhet mi plotsu. Obligime që duhet mi shumë vend. Ton pe ty në do të është haku ndaj Allahut, është haku ndaj prindërve, haku ndaj tafrëve, ndaj jetimave, të mjerëve, të varfërve, kështu më radhë, ndaj kojësive, do më thonë, fëshinve, kështu më radhë. Allah subhanahu teala i përmen këto, ton ajete që kemi cekë më herët, wa abudullahe, wa la tu shriku bihi shay'a, adhurone Allahën, edhe mos i bëni shirka ti asgjë, mos i shëshoni ati asgjë në adhurim, wa bilwalidaini ihsana, edhe selluni mirë me prindë juaj, gjithashtu selluni mirë wa bidhil qurba, me ata që i keni tafrën, wal yatama, me jetimet, wal mesakin, me dvartnin, me ata që jenë shkret, o lëgjari dhe il kurba, komshion i cilin e ki prej të afrëm vetu,
والجار الجنب كمشيون شيكي أفر وصاحب بالجنب edhe ai që qëndron afër teje. Disa ka thonë që qëllimi është për gruan këtu, e disa tjerë ka thonë që qëllimi është për atë i cili u thonë zbashku me tonë uslim. Këtu Allah subhanahu wa taala pasaj vazhdon me binis sebili wa ma malakat aymanukum, silluni mirë me ato cili ka humbë në rrugë, ka mbetë pa furnizim, mundësia që ai më shku deri shtëpinë e tina, wa ma malakat aymanukum, edhe ata që janë në posedimin e juve, do thotë robët e juve, sklavët që kanë qenë më herët. Këto janë 10 të drejta që Allah subhanahu wa taala ka bë obligim ndaj nesh. Mirë, po të parën që ka cik, pra Allah subhanahu wa taala ka thonë që është me adhuru Allah subhanahu wa taala, a mos me bësh shirkatina. Edhe kjo është ai adhurimi ndaj Allah subhanahu wa taala, kjo është tauhidi. Nuk mjafton që njëu do thotë vetëm me adhuru Allah subhanahu wa taala, nuk plesohet tauhidi kështu. Don gjithmonë, nëse i shikojmë ajetet edhe hadithe të cilat flasin në këtë, mas adhurimi ndaj Allah subhanahu wa taala më herë vjen edhe i bashkan gjitët wala tu shriku bihi shay'a, edhe mos i shoqëroni as gjë Allah subhanahu wa taala në adhim, sepse ai i cili adhuron Allah subhanahu wa taala edhe i shoqëron të tjerë në adhurim, ai nuk është muahid, ai nuk e ka njësu Allah subhanahu wa taala me adhur. Po për me realizuar tauhidin, shikojmë se rrugë marret do gjithçysh me adhuru Allah subhanahu wa taala vetmin, edhe as kën tjetër përveç tij mos më drejtu adhurimin ton, as kujt tjetër, as gjë tjetër mos më drejtu adhurimin ton, pra vetëm Allahun subhanahu wa taala me adhuru. Kjo është tauhidi. Përndryshe, nëse ti adhuron Allahun, ti kon tjetër veshti, atë e bën shrik. Nuk i kur far dallim, nuk të vlen ai adhurimi që e ke bën ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pra Allah subhanahu wa taala fun surës Kahf çafon, fa man kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi 'ibadati rabbih ahada. Ai cili shpreson se komu taku me Allah subhanahu wa taala. Pra është i bindur që komu taku me Allah subhanahu wa taala. Edhe Allah ose komë shpërblyj, ose ka me ndëshku njana për i tyne, to nëse kime qenë për shpëtuarë, ose kime qenë për të humbrëve, për atyne që të ndëshkohësh, atër Allah subhanahu wa taala thot, le të bëj vepra të mira. Wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Edhe as kënd mos ja shoqëroj Allah subhanahu wa taala në këto vepra të mira, në këtë adhurim. Pra arsye se shirku do thotë asgjëson adhurimin. A çdo e vërtetë që ke bë, nëse e bën shirk ndaj Allah subhanahu wa taala, shirku ti asgjëson ato. Edhe nëse vdes në gjendje, atë do të jesh për atyne që do të përfundosh për gjithmonë në xhehenamin e Allahut subhanahu wa taala. Asnjë vepër nuk pranohet nëse ti bën shirk Allahut subhanahu wa taala. Sado që njeriu mundohet, stër mundohet, edhe bën vepra të shumta, nëse i bën shirk Allahut subhanahu wa taala, ato vepra nuk i pranohen. Nëse i bën shirk të madh Allahut subhanahu wa taala, atëra ato vepra nuk i pranohen te Allahu subhanahu wa taala. Ato në ditën e gjykimit gjithsa do t'i bëhen hije plon. Pra Allah subhanahu wa taala thotë: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. I thot pejgamberi sa sa ty të është shpall, edhe gjithë atyre që kanë qenë për atyre, gjithë pejgamberve. Pa Allah subhanahu wa taala ka shpall, ka thonë, nëse ti i bën shirk Allah subhanahu wa taala, atëherë gjitha veprat tua do të azhëson. Gjitha veprat tua do të shkatërrohen. Asnjë nuk do të pranohet te Allah subhanahu wa taala. ولتكونن من الخاسرين, edhe do të jesh prej të humburve, do të jesh prej të dëshmuarve. Do t'jesh për atyre se do t'homësh ditën e gjykimit. Belillaha fa'bud wa kum min ash-shakirin. Mirë po thotë, adhuroje vetëm Allahun subhanahu wa taala dhe bëhu prej falendëruesve, prej atyre që falendrojnë Allahun subhanahu wa taala. Gjithashtu në surën An'am Allah subhanahu wa taala pasi që i përmend mirësitë që ju ka dhënë pejgamberëve, do të thotë ju ka dhënë shpallë, i ka veçuar pi gjithë njerëzve të tjerë, thotë: ولو اشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Nëse ata i kishin bërë shirk Allah subhanahu wa taala, nëse ata i kishin shoshur Allah subhanahu wa taala diçka në adhurim apo dikon tjetër, thot gjitha veprat e tyre do të shkatërroheshin, gjitha veprat e tyre do të azhësoheshin. Edhe kjo është kuptimi fjalës la ilaha illallah. Shekemi saru çdo herë. Tan çfarë do thot fjala la ilaha illallah? Ka pohim, spari mohim, pastaj pohim. Pra me mohu që dikush e mriton me adhuru përveç Allah subhanahu wa taala. La ilahe, nuk ka të adhuruar me të drejt, s'pari do të me mohu. Askush nuk e mriton e adhurimin, askush nuk e mriton me drejtu me ibadetet tona illa Allah, përveç Allah subhanahu wa taala, pas vjen pohimi. Donë këse gjithmonë ajetet e Allah subhanahu wa taala në hadithe është kjo: wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Adhuroni Allah subhanahu wa taala dhe mos e shoqëroni asgjë dhe askën në këtë adhurim. Kjo pra është adhurimi i Allah subhanahu wa taala. Pra adhurimi është vetë tauhidi. Prandaj këto është ajo pika me cilën autori ka dashur argumentuar me këtë hadith. Adhurimi ndaj Allah subhanahu wa taala është vetë tauhidi.
Pra nëse thuti për adhuroj Allah subhanahu wa taala, atëherë do të më njësu me adhurim dhe mos më shushu askën dhe asgjën këtë adhurim. Nëse i shoqëron Allah subhanahu wa taala dikon ose diçka në adhurim, atë nuk e ka adhuruar Allah subhanahu wa taala. Ai adhurim nuk pranohet Allah subhanahu wa taala. Pra kjo është ajo pika ose pjesa e hadithit me cilën autori ka sjellë për kitabut të hit për librin e tauhidit, për librin që i cili fol rreth tauhidit. Kjo është tauhidi, njësimi Allah subhanahu wa taala me adhurim. Pastaj ashtu çysh do të më njësu Allah subhanahu wa taala me adhurim, do të më ditë që gjitha veprat tona do të më bëjë do thon në pajtueshmëri me sunetën e pejgamberit. Pra gjitha veprat tona nuk pranohen vetëm se i plotësojnë dy kushte. E para pra ishte me njësu Allah subhanahu wa taala me këtë adhurim, edhe mos më bëj shirk, mos më shru askën dhe asgjë në adhurim. Kjo është tauhidi, me bëj tauhid, me bëj me njësu Allahun ose me adhuru Allahun me sinqeritet. Kushti i dytë është me pasu pejgamberin sasa në këto adhurime tona. Ton, nëse e ke plotësu kushtin e parë, mirë po se ke plotësu kushtin e dytë, prapa ajo vepër nuk pranohet Allah subhanahu wa taala. Edhe nuk konsiderohesh je mushrik, mirë po nuk pranohet ajo vepër te Allah subhanahu wa taala. Edhe nëse ke qenë i sinqert veprën tonë, nëse nuk e ke bën përputhje me sunetën e pejgamberit sa sa, me sheriat, me fen me cilën ka ardhur pejgamberi sa sa, atë kjo është bidat, është risi që nuk pranohet te Allah subhanahu wa taala. Pra pejgamberi sa sa çka thon, "Men amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad." Ai i cili e bën veprën, e pranon veprën. E bën një punë me cilën thot nuk bazohet në çështjen tonë, do thon fen e pejgamberit sa sa, ajo refuzon nuk pranohet te Allah subhanahu wa taala. Kose ne hadithja të thotë men ahdatha ke emrin amale i se minhu favorat. A i cili shpik diçka me cilën nuk është qështja, nuk është feja me cilën ka orë pejgamberin sa thomë, thotë kjo i refuzohet, nuk i pranohet Allah subhanahu wa taala. Pra i badeti për me kon i pranum të Allah subhanahu wa taala. Adhurimi do në mi plesu këto dy kushte. Si, me bo sinqerisht për i të Allah subhanahu wa taala, bo si mi bo shirk, edhe dyta me bo pajtushmëri për puthje me sunetin e pejgamberit sa thomë. Edhe kjo është kuptimi i shahadetit me cilën na kena hin islam. Por thojna është hedon la ilaha illallah, dëshmojna, deklarojna se nuk ka të adhuronu me të drejtë përveç Allahot, do thot me njësu vetëm Allahon me adhurim, edhe mos mi bo shirka tina. Wa anna Muhammed në Rasulullah dhe që pejgamberi sasom është i dërguar i tina, pra me adhuru Allah subhanahu wa taala me atë fe, me atë qëriot në cilin ka ardhë pejgamberi sasom. Jo me pru sene të reja, me pru bidat të qështje të reja në fejnë Allah subhanahu wa taala. Abo me folë për një qështje të fes, me atë që ka ta mërë menja ty, ose që është të do fësi të mirë, ose njerëz tjerë e shohin se vepër të mirë me mendjet e tyre. Ose e nxjerrin si përfundim që kjo bën më vepru. Kto nuk pranohen te Allah subhanahu wa taala, edhe nëse ai i cili vepron këto ka një të mirë. Edhe nëse ka një jetën me bë diçka të mirë, nëse nuk e bën përputhje me sunetën e pejgamberit sa son, atë kjo vepër nuk i pranohet. Për shembull, na e dim se janë pesë kohët e namazit, nëse dikush sa don bodum me shtu një kohën e gjashtë, po duam shtu hajën, po duam shtu të mirat, e themi që kjo s'pranohet. Se ti ke sjell diçka të re, nuk ka bazë sunetën edhe fenë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është një hadith kur kanë ardhur tre persona te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe i kanë pyet njëri pikërave pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për adhurimin, çka vepron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë 24 orëve. Edhe ato i kanë lajmëruar se si adhuron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allahun gjatë ditës së natës. Mirë, po ata ju kanë thënë se ajo çka po bën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pak. S'po bëj ka shumë adhurim pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Donë gjithmonë kjo është ajo pika, do thotë, cilë fillojnë ata cilët e teprojnë fenë Allah subhanahu wa taala. Donë, i duket se ajo që është në fenë Allah subhanahu wa taala, në Kur'an sunet është pak, do të me pru diçka të re. Do të me pru diçka me adhuru ma shumë Allah subhanahu wa taala. Mirë po nëse ju kishim përbaj tamë në Kur'an të sunet dhe nuk kishim pas kohë më marrë me tjera, mirë po kjo është, tamë për i pa dituristinë. Ata që ka thonë, ata, kërë kanë dëgju, këta ka thonë për jam e sa sami ju kanë falë gjunahat, gjitha që i ka bo. Prandaj ai edhe nëse adhuron Allah subhanahu taala me veprat, pak ta edhe nuk e dëmton shumë. Mirë, po na jem larg, kem gjunohet shumë ta do të më shtupi veprat tona, më shumë se pejgamberi. Edhe ka thonë jone, unë kam u falë tonë natën e kurs kam flajt. Tjetri ka thonë unë s'kam u martu kur. Donë kam u veçu, kam u do të thotë më vetmu, më adhuru vetëm Allahun subhanahu taala. E tretë ka thonë unë kam agjëru edhe kurs kam hangër. Po vetëm kam agjëru edhe do thotë ka më angër vetëm sëfyr edhe me vazhdu asiftara, se i veç me agjeru të në kohën. Kër e ka dëgju, pejgamberi sa son këto, ka hymë të hytë, be ka në qa o bo punë e atyne që i kanë thonë kështo dhe shto, dhe më i ka cek fjallë të tyne. Ka thonë, pasaj në fund, pejgamberi sa son ka thonë, emma wallahi inni le a'lemu kum billah. Ka thonë, pasha Allahon, unë një maj dishmi juve, pi juve për Allah subhanahu taala. Unë e njohë mas mirë të Allah subhanahu taala. Ka dash me të regu që unë e di mas mirë të i qka kërkon Allah subhanahu taala.
pej robit, pej muslimanve. Wa atqakum lahu wa akhshakum lahu. Gjithashtu thotone më shumë te kam dhruar i frikson Allah subhanahu teala. Mirë, po kjo frikë që u përmend këto hashje, kemi përmendur më herët, është frikë me dije, do të duke njoft Allah subhanahu teala. Po në onë di më së miri se si duhet me pas dhruar dhe çysh duhet me friksua Allahut subhanahu wa taala. Wa inni usalli wa nam. Sot mirë po në fala natën edhe flaj. Fala natën mirë po edhe pushoj flaj. Wa asumu wa uftir. Agjeroj mirë po edhe e prishë agjerimin. Nuk agjeroj të në konë gjdo dit. Kjo është ndalume në islam. Wa të zau e gjun nisa. Edhe martona me grasët. Edhe martona me grasët. Wa men ragi be ansun në ti fe lejse mini. A i tha që ja këthen shpinën. Sunetit tem nuk është përmi. A këtu ka dosh mja u të sharu pejgamberi sa sa matyne që ata e kanë të pru. Ja kanë kësui fin. Ja kanë kësui shpinën në fes pejgamberi sa sunetit tina. E kanë të pru dhe kanë kalu bidat. Pra ndaj ato vepra nuk i pranon të Allah subhanahu. Wa ta'ala. Ibn al-Qayyim do thot rreth sajna në nunien do në atë poezinë që ka shkruar në pasimet e sunetit pejgamberit sa son thot haqqu lillahi ibadatun bil amri la bi hawa an-nufusi fa zalika li shaytani. Sa të drejta Allah subhanahu wa ta'ala është me adhuru Allah subhanahu wa ta'ala mirë po me urdhnat e tina, pra me atë që ka ardhur Kur'anin dhe Sunet, me shariatin që ne ka dhënë Kur'anin dhe Sunet. La bi hawa an-nufusi, jo me tekat e tua, qysh do të më adhuru Allah subhanahu wa taala. Patjetër do të më pas argument në atë adhurim që kushton Allah subhanahu wa taala. Fa dhaaka li shaytani, nëse te adhuron Allah subhanahu wa taala, me atë çka vetja jote ose tekat e tua dojnë, atëherë ti e thotë që kjo është i takon shejtanit, Allah subhanahu wa taala nuk ta pranon, nuk ta pranon këtë vepre. Kjo i takon shejtanit, Allah subhanahu wa taala nuk ta pranon këtë vepre. Pastaj Sheikh Suleiman, do të thotë që ka qenë nipi Muhammed ibn Abdul Wahhab kur e komenton këto thot fa ya man haqa sayyiduhu al-iqbal alayhi, thot o ti që zotëriu vet për Allah subhanahu wa taala ta ka bë obligim ju drejtu atina me adhurim, me ju drejtu atina me ibadet, wa tawajjuha bi qalbihi ilayhi, dhe ta ka bë obligim që edhe me zemrën tonë, ton edhe me veprat e jashtme, edhe me veprat e mbrojtshme, ju drejtu vetëm Allah subhanahu wa taala. Laqad sa'anaka wa sharrafaka 'an idhlali qalbika wa wajhika li ghayrihi. Sot Allah të ka rujt, edhe të ka ndëruar që fytyrën tonë edhe zemrën tonë me për ul ndaj dikujt tjetër veç Allah subhanahu wa taala. Tan kjo është nder ndaj Allah subhanahu wa taala që të ka udhëzuar Islam. Edhe të ka obligim, të ka ndëruar Allah subhanahu wa taala, të ka ngrit lart kur të ka obliguar që ti do thot zemrën tonë dhe fytyrën tonë, do të gjitha veprat tona tua minështru, gjitha gjymtyr tua minështru ndaj Allah subhanahu teala. Fa mal isa'atu al-qabihatu fi muamalatihi ma hadha at-tashrif was-siyana. Fat atë çka u bë që ti, çka është puna që ti do thot po sjellësh kaq keq ndaj Allah subhanahu teala me këto sjellje kaq të këqija, kur ai të ka ruaj ty dhe të ka ndëru. Fa huwa yu'azzimuka wa yad'uka ila al-iqbali wa anta taba illa al-mubarazatahu bi qaba'ihi al-af'al. Sot ajet ka ndëru ty, të ka madhru ty edhe të ka thirr që ti do thot më drejtu vetëm atina. Mir po ti thot nuk po ti nuk po don ndryshe veç se do thot me sfidu Allah subhanahu wa taala edhe do thot me bë vepra të këqija ndaj Allah subhanahu wa taala. Do duke fillu pi shirku do pi tjerave. Do me këto fjalë do thot përfundojnë atë dersën sonte. E inshallah dersën e ardhshme do të vazhdojmë me gjysmën tjetër të hadithit. E që është, do thot e drejt,